se skapset mos e ken. Pra, edhe një herë po ju them, thash dhe një herë, këto janë çështje që duhen diskutuar në konferenca, në leksione, dhe mua më vjen keq dhe Zoti Rama, këtu s'jam dakord fare me Zoti Rama, që nga New Yorku është i mërzitur për nivelin e diskutimeve. Po ky nivel diskutime është se në këtë nivel e ke shkollën, në këtë nivel e ke institucionet shkencore, në këtë nivel e ke formimin e shkencave sociale, në atë mënyrë që nuk jemi në gjendje sot të përballojmë me argumenta, me logjik, por çfarë bëjmë? E kemi kthyer në një çështje të luftës politike. Dhe e kemi çuar tek territori. Dhe një herë po them, në Vatikan nuk është Citati Vaticano subjekt i së drejtës ndërkombëtare. Është selia e shenjtë. Pra, nuk është territori, është veprimtaria e saj që ka statusin e vëzhgusit në organizatë kombëtare, të Kombeve të Bashkuara. Tani, e mbarova këtë fjalë për t'i lënë juve të bëni pyetje. Ju pyesni me të drejtë ju, s'keni ju asnjë faj, asnjë shqetësim. Ju bëni punën e gazetarit dhe dëgjoni pasojat. Unë po ju them, pasojat tani nuk mund dihen. Sepse në fillim ne duhet dim se çfarë modeli do ketë. Shoqëria shqiptare duhet të bëjë një debat, po të jetë puna dhe një rezistencë. Po në fillim ta konceptoj intelektualisht që çdo thot kjo. Ju në fillim thatë shteti Bektashi. Jo, nuk është shteti Bektashi. Ska një formulim të tillë. Një formulim të tillë bëhet për studio televizive. Nuk ka. Por çfarë ka? Statusi i sovranitetit të urdhërit Bektashi. Por sovranitet nuk do të thot me dojë mos sovranitet teritorial. E qartë. E mbarova dhe një... Po. Jo, e qartë, u kuptova thjesht, dhe atë citoja diçka të kryeministrit. Ngritja e statusit të kryegjyqësatës botërore në Shqipëri në nivelin e një entiteti sovran do të garantonte një vazhdimësi të qëndrueshme të ekzistencës së tij për breza të tërë. Jo, me këtë s'jam dakord. Jo, nuk ka në parim, me njëherë, unë vi me shkencat sociale, umane, nuk vi me arsyetimet që i prodhoi unë. Ka si në fizikë, si në matematikë, ka disa kanone të cilat nuk ka njëri që t'i bëjë. Pse? Çfarëdo institucioni ti të kryosh, nuk mundesh që një vlerë kombëtare ta mbrosh nga të gjitha rreziqet. Mund ta mbrosh, mund ta dobësosh. Ka, dhe unë nuk gjykoj me atë që do ndodhi kjo, do ndodhi kjo, do ndodhi ajo. Këto janë koncepte të kohës staliniste, sot gjykohet me probabilitete, ka disa risje, dhe hajtë i gjejmë risjet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, unë mund të japë edhe 20 risje, po ka dhe avantaje. Që janë? Dhe për, ka avantaje sigurisht, sepse ka një, mund të jetë një përpjekje për të mobilizuar forca diplomatike në mënyrë që urdhri Bektashi, i cili është një vlerë e shoqërisë shqiptare, të njihet më mirë në botë, të ketë një reputacion më të madh, të përçojë vlerat tona kombëtare, sepse në fakt ai urdhër përçon vlerat tona kombëtare, që është toleranca fetare, është një mungesë fanatizmi fetar që vjen nga historia. Po, toleranca fetare gjithmonë ka ekzistuar, profesor. Kush e tha kë? Ku ka ekzistuar? Harmonia fetare. Po, e njihni ju Vaso Pashën që thoshte mos shikoni kisha e xhamia?